Kryeministri Edi Rama shpreh se SPAK është i pavarur në punën e tij në goditjen e korrupsionit dhe se me drejtsinë e re fenomeni po të kurret. Në një intervistë dhënë për Nacionalen, Rama tha se Kosova gabon që e ka lidhur fatin e saj me Serbinë. Sekretari i jashtëm britanik David Cameron viziton të mërkurën Shqipërinë, ai do të zhvillojë takime me krerët më të lartë të shtetit, ndërsa do të prezantojë edhe një plan për gjyqësorin, trajtimin e korrupsionit dhe krimit organizuar. Gjykata e posaçme lanë në fuqi masën e arrestit me burg për 9 nga 14 arrestuarit e mega operacionit të nisur nga SPAK mëngjesin e të premtes. Ata akuzohen për vepra të rënda kriminale si atentate, vrasje dhe trafik droge. Një 82 vjeçar qelloi me armë gjau vajzën e tij dhe më pas i dha fund jetës në Lushnjë. Shkaku bën debatet për divorcin e nënës së dy fëmijëve. 40 vjeçarja u transportua në Tiranë në gjendje të rëndë për jetën. Flukset turistike që po përjeton Shqipëria kanë nxitur edhe zhvillimin e aktivitetit detar për qëllime argëtuese. Ministria e Turizmit bën të ditur se deri më tani janë licencuar mbi 134 aktivitete për ushtrim lundrimi me skafe dhe motor ujë. Rëzohet helikopteri që mbante presidentin e Iranit Ibrahim Raisi dhe ministrin e jashtëm të këtij vendi. Fati i tyre është ende i paqartë. Ekipet e shpëtimit janë nisur drejt zonës, por po pengohen nga terreni i vështirë, malor dhe moti i keq. Treneri i kombëtare Silvinho do të publikojë më 27 maj listën e lojtarëve që do të thrasë në Europian. Braziliani ka analizuar 40 lojtarë për të përzgjedhur 26 prej tyre. Grumbullimi para prag do të bëhet në Graz të Austrisë. Shikues të televizionit Klan, ju përshëndes. Ky është edicioni i fundit informativ. Do të njihemi bashkë me zhvillimet më kryesore të deritanishme. Kryeministri Edi Rama shpreh se SPAK është i pavarur në punën e tij dhe goditjen e korrupsionit, edhe se me drejtsinë e re ky fenomen po të kurret. Në një intervistë dhënë për Nacionalen, Rama tha se Kosova gabon që e ka lidhur fatin e saj me Serbinë. Kryeministri Edi Rama shprehet i bindur se rruga që ka ndjekur qeveria e tij me drejtsinë e re është e duhura. Në një intervistë për Nacionale, Rama tha se SPAK është i pavarur në punën e tij. Fakti që ne i kemi dhënë drejtësisë mundësinë të ketë një gryk zjarri që gjun, pavarësisht se ti je pushtet, ai je në opozitë, dhe që furnizohet me municion, falë vullnetit tonë, sepse kanë pagat më të larta në Republikën e Shqipërisë, kanë mbështetje maksimale, nuk komentojmë kur për ta. Kjo du t'i gëzojë njerëzit. Thotë se përgjegjësia e tij është vetëm garantimi pavarësisë institucioneve të drejtësisë dhe se korrupsioni po të kurret. Korrupsioni ka qenë i shpërndar kudo dhe korrupsioni ka filluar të kurret. Lidhur me zhvillimet në Kosovë, Rama tha se qeveria e Prishtinës ka zgjedhur një rrugë të gabuar që po e dëmton në marrëdhëniet me aleatët. Kosova nuk ka objektiv të integrohet në Serbi. Ka objektiv të ndërsohet në Bashkimin Evropian dhe të ndërsohet në NATO. Atëherë, çfarë duhet bëjë Kosova? Kosova duhet bëjë pjesën e vetë nga aja ke zhëja pa pyt fare dhe pa prit fare që të bëjë Serbia pjesën tjetë. Shumë e thjeshtë. Duke bërë këtë loj të ndryshëm negocimi, Kosova faktikisht e ka lidhë fatin e vetë në Serbinë. Thotë se nuk ka asgjë personale me Albin Kurtin. Ditën që Albini ka ardhë për të prezentuar kandidatët, kanë ngrënë makarona me mu. Jo. I pyetur për takimin e zhvilluar me shqiptarët në Greqi, Rama tha se ishte planifikuar kohë më parë dhe se nuk ishte arsye që çështjet të caktuara mes vendeve të pengojnë integrimin në Bashkimin Evropian. Sekretari i jashtëm i Britanisë së Madhe David Cameron do të vizitojë të mërkurën Shqipërinë. Në Tiranë ai do të takohet me krerët më të lartë të shtetit, ndërsa do të prezantojë edhe një plan të ri për gjyqësorin për trajtimin e korrupsionit dhe krimit të organizuar. Sekretari i jashtëm britanik David Cameron do të vizitojë më 22 maj Shqipërinë. Zyrtari i lartë britanik pritet të njoftojë një program të ri që lidhet me gjyqësorin për të trajtuar korrupsionin dhe krimin organizuar në Shqipëri, si dhe ofrimin e ekspertizës së Mbretërisë së Bashkuar për policinë shqiptare për agjendën e tyre të reformës.
Si pjesë e leadershipit në rritje të mbretërisë së bashkuar për të gjetur zgjidhje për sfidën paneuropiane, Cameron do të takohet me presidentin Bajram Begaj, kryeministrin Edi Rama si dhe ministrin për Europën dhe punët e jashtme Igli Hasani. Mësohet se në fokus të takimeve do të jetë bashkëpunimi Shqipëri-Britanie e Madhe për kontrollin e emigracionit të paligjshëm në vijën e parë të frontit. Ndërkohë tabloidi britanik The Sun thotë se plani që do të prezantojë Cameron synon goditjen e bandave të organizuara kriminale, që qëndrojnë pas rrjeteve të trafikimit të qenieve njerëzore. Duket se pavarësisht masave të ndërmarra për frenimin e emigracionit të paligjshëm nga Shqipëria drejt Britanisë së Madhe, ky fenomen vijon të mbetet një shqetësim për autoritetet vendase. TV-klan mëson se për këtë nismë të re, sekretari i jashtëm i Britanisë do të ketë edhe një konferencë të përbashkët për shtyp me kryeministrin Rama. Kjo vizite e David Cameron në Tiranë vjen pas një telefonate të zhvilluar mes kryeministrit Rama dhe homologut të tij britanik Rishi Sunak më 10 maj. Qeveria britanike përmes një njoftimi të shpërndarë për mediat theksoi se dy zyrtarët e lartë pranuan se ka më shumë punë për të bërë për trajtimin e sfidës së migracionit të paligjshëm në Europë dhe se mezi presin ta diskutojnë më tej këtë në takimin e komunitetit politik evropian në Mbretërinë e Bashkuar, që do të mbahet në muajin korrik. Për të dhënë zgjidhje problematikës së emigracionit të paligjshëm drejt Britanisë së Madhe, dy qeverit u angazhuan në dhjetor të vitit 2022 përmes një marrëveshje për luftën e përbashkët kundër këtij fenomeni, me qëllim frenimin e kalimit të paligjshëm të emigrantëve shqiptar përmes kanalit të La Manche-it drejt Anglisë. Gjykata e posaçme la në fuqi masën e arrestit në burg për 9 nga 14 arrestuarit e mega operacionit nisur nga SPAK mëngjesin e të premtes. Ata akuzohen për vepra të rënda kriminale si atentate, vrasje dhe trafik droge. 9 nga 14 arrestuarit në kuadër të mega operacionit të SPAK, ku goditën 7 grupe kriminale, janë lënë në burg nga gjykata e posaçme, e cila kështu konfirmoi masën e sigurisë të caktuar në mungesë. Këto persona në bashkëpunim me 30 të tjerë të shpallur në kërkim, mes të cilëve dhe zyrtar policie, akuzohen se janë përfshirë në veprimtari kriminale, si vrasje, tentativë vrasje, kultivim kanabisi e të tjerë. Në seancën e zhvilluar këtë të dielë, avokatët e të akuzuarve kundërshtuan arrestimin e urdhëruar nga prokuroria e posaçme, pasi sipas tyre nuk provohet nëse janë ato personat që kanë komunikuar në platformat Sky dhe EncroChat, ka kumuri indicie SPAK. Nuk ka prova, sepse gjithçka bazohet mbi bazën e materialit përgjus të ardhur nga aparatet që nuk e dim se në bazë janë instaluar, të kujat janë, kujt i përkasin, si janë zbërthyer. Nga 50 urdhër arreste të lëshuara nga SPAK, vetëm 20 prej tyre janë ekzekutuar, 6 prej të cilave jashtë vendit. Operacioni i zhvilluar nga SPAK u finalizua me bashkëpunim të Europol dhe ushtrinë në disa qytete si Tiranë, Durrës, Vlorë, Lezhë, Fushkruj dhe Rrëshenë. Gjatë aksionit, prokuroria e posaçme njoftoi gjithashtu dhe sekuestrimin e parave cash dhe pasurive në vlerën e 4.5 milion eurove. Flasim tani për një ngjarje të rëndë që ka ndodhur në Lushnjë, ku një 82 vjeçar ka plagosur me armë gjau vajzën e tij dhe më pas i dha fund jetës. Shkak u bën debatet për divorcin e 40 vjeçares që aktualisht ndodhet në gjendje të rëndë në spital. Një konflikt brenda familjes mes vajzës dhe babait të saj të moshuar është mbyllur në mënyrë tragjike në Lushnjë. 82 vjeçari Bahar Mansaku ka marrë një armë gjau që mbante me leje, qelloi të bien dhe më pas vrau veten. 40 vjeçaria Rudina Mansaku u dërgua fillimisht në spitalin e Lushnjës, por për shkak të gjendjes së saj të rëndë është transferuar në Tiranë. Ngjarja e rëndë ndodhi rreth orës 15 të kësaj të dielën në lagjen 18 tetorit të qytetit të Lushnjës. Mësuar se shkaki i debatit mes Rudinës dhe babait të saj është bërë divorci 40 vjeçares me bashortin. Nëna e dy fëmijëve kishte disa ditë që po qëndronte në shtëpinë e prindërve. Ne i njohim që ne është mirë bie. As kemi parë asnjë. Ne kërkoj shumë. Prandaj kemi dashur. Po them u luftu s'po ngrihen dot në dritë trup. Ne u habitum lonte. Familja që ata ato asnjëherë. Gjerja rënë ndodhi kur në banesë ka qenë vetëm djali i të moshuarit me bashortën e tij. Të dy ata, si dhe personat të tjerë, janë marrë në pyetje nga policia me qëllim zbardhjen e plot të kësaj ngjarje. Zëvendës kryeministria Belinda Balluku inspektoi sot punën për autostradën Thuman-Kashar, e cila pritet të përfundojë më 30 qershor. Balluku tha se të gjitha familjet e prekura nga projekti janë ndihmuar.
Zëvendës kryeministria Belinda Balluku njëherë si ministre e infrastrukturës pa nga afër këtë të diel punimet që po kryen në kantierin e segmentit Thuman Kashar, pjesë e rëndësishme e korridorit blu. Balluku tha se tashmë është hapur e gjithë gjurma e rrugës dhe se të gjithë qytetarët, banesat dhe të cilëve prekeshin nga projekti janë trajtuar sipas legjislacionit. 6 shtëpitë e fundit kanë marrë bonusin e qiras për tu sistemuar fillimisht dhe pastaj është detyrim i bashkisë të Vorës që t'i akomodoj në shtëpi sociale. Balluku që përshkroi të gjithë aksin e rrugës tha se ajo do të jetë një autostradë sipas të gjitha parametrave europiane dhe që do të sjellë lehtësi të konsiderueshme në trafik. Është autostradë kategorisë A, dhe nëse duam të kemi autostrada të cilat kapin shpejtësinë maksimale dhe kanë sigurinë plot, duhet patjetër të përmbushen këto kushte. Në fund të udhëtimit ministria mori garanci për ta përfunduar edhe këtë vepër të rëndësishme infrastrukturore brenda 30 qershorit që është dhe afati i përcaktuar. Të gjithë kanë pikë pyetjet se si mund mbaroj një kantier shumë shpejt, por ama tani kjo është një traditë për ne. Thuman Kashar përmban disa vepra arti, 11 ura, 6 mbi kalime e 9 kalime, si dhe 2 nyje të mëdha me dalje në aeroportin e Rinasit dhe nyjen e Kasharit ku bëhet lidhja me aksin Tiranë-Durrës. Dhe më pas gjatë dimë. Flukset turistike që po përjeton Shqipëria kanë nxitur edhe zhvillimin e aktiviteteve detare për qëllime argëtuese. Ministria e Turizmit thotë se deri më tani janë licencuar 134 aktivitete për ushtrim lundrimi me skafe dhe motor ujë. Vrulli i turizmit në Shqipëri viteve të fundit kanë nxitur zhvillimin e aktiviteteve të turizmit detar për qëllime çlodhëse dhe argëtuese. Sipas Ministrisë së Turizmit dhe Mjedisit, deri më tani në të gjithë vendin janë certifikuar 134 subjekte për të ushtruar aktivitete lundrimi që nga skafet, motorat e ujit, jet ski dhe çdo lloj veprimtarie të ngjashme. Zhvillimi i sektorit të turizmit detar ecën në mënyrë paralele dhe me zhvillimin e sektorit të turizmit. Viti 2023 pati një boom në lidhje me tur operatorët detar. Turizmi detar zhvillimin më të madh ka në jug të vendit. Aktiviteti më i përhapur është ai lundrimit për zbavitje pasuar nga sportet ujore. Kryesisht aktivitetet që dominojnë janë certifikimet që lidhen me anijet, skafet e vogla apo jahtet që i lidhen kryesisht me vizitat apo turet që kryhen në zonën e jugut të Shqipërisë, por gjithashtu janë edhe sportet ujore. Ndryshe nga viti i kaluar, për këtë sezon turistik detyrimin për të certifikuar e kanë edhe ato subjekte që ushtrojnë veprimtari ujore në lishene. Si për shembull lisheni Komanit, i cili tashmë është një atraksion turistik, le ta themi botëror, kryesisht për zhvillimin e aktiviteteve të lundrimit me anija apo me skafe. Për një sezon sa më të sigurt, përpushuesit Ministria e Turizmit thotë se asnjë subjekt nuk do të lejohet pa certifikim. Me ngritjen e task force-s apo edhe me angazhimin e policisë detare e të tjerë, kontrollet do të jenë të plota. Gjithkryesisht shkohet në konfiskim të mjetit. Për muajt e parë të vitit 2024 janë regjistruar 34 aplikime, prej të cilave 26 janë certifikuar. Lezhë po bën përgatitjet e fundit për çeljen e sezonit turistik. Nuk do të mungojnë as këtë vit prezantimi resurseve turistike për kompanitë e Prishtinës. Për pak ditë Lezhë çel zyrtarisht sezonin turistik veror. Këtë vit bashkia do e zhvilloj aktivitetin më 22 maj në Prishtinë, me qëllim promovimin e zonave turistike, kulinarisë dhe atraksioneve të tjera të turizmit kulturor, si një shenjë falënderimi për shqiptarët e Kosovës. Distanca e afërt me Shëngjinin, pastërtia, por edhe siguria mbeten disa nga arsyet se pse Lezhë frekuentohet në çdo stin të vitit. Turisti çdo vit vi këto me familje, me vllazër, lumë të rrihesh, po natyra është shumë organizimi i mirë. Ja ku e ke malin, ja ku është deti, aty ke një pyll goxha të bukur, të rëra edhur, kështu që këto janë interesante. Shpenzimet janë më të vogla, arrijmë më shpejt në plazh. Sa i përket prenotimeve të turistëve, ata janë nga vende të ndryshme të Evropës. Muaj korrik gusht të shumtë janë gjermanët dhe zvicerianët. Pritshmëritë janë të mira. Këtë e shohim nga ana rezervimeve. Besoj se do jetë një verë suksesshme. Sipas të dhënave zyrtare, përgjatë vitit të kaluar Lezhë u vizitua nga 1.3 milion turistë. Organizata Botërore e Shëndetësisë raporton për një rritje të rasteve të obezitetit, sidomos tek fëmijët. Fenomeni ka prekur edhe Shqipërinë dhe ekspertët thonë se shkak janë efektet e pandemisë dhe mungesa e aktivitetit fizik.
Ndikimi i pandemisë së COVID-19 pritet të reflektohet gjatë në popullsinë në të gjitha grupmoshat. Tek fëmijët kryesisht pritet të kemi një rritje të obezitetit. Gjetjet bëhen të ditura në raportin e fundit të OBSH-s, ku vihet të re një ulje aktivitetit fizik. Sipas raportit, pothuajse 36% e fëmijëve të pyetur në 17 shtete, mes tyre dhe Shqipëria, shtuan kohën e kaluar përpara televizorit. Kemi një rënje të aktivitetit fizik të fëmijëve për shkak edhe të mbylljes, ndërkohë që për fat keq rrit koha e qëndrimit në mjetet elektronike. Rezultatet nga perceptimi i prindërve është që të kemi një dyfishim të mbi peshës tek fëmijët, një shifër gati 3 herë më të lartë rritjen e obezitetit. Por trendi i rritjes së obezitetit raportuar në nivel evropian është më i lartë se sa ajo çka raportojnë prindërit në nivel kombëtar. Por pandemia ndikoi pozitivisht për sa i përket konsumit të vakteve të shëndetshme me familjen. Një në 5 fëmijë në vendin tonë rriti konsumin e frutave. Më pak konsum të ushqimeve të marra jashtë nëpërmjet kërkimit të tyre online. Interesante është që një në 5 fëmijë e kishte rritur konsumin e frutave gjatë pandemisë. Megjithatë, për ekspertët, ky çi një jetë të shëndetshme është zhvillimi i aktivitetit fizik, i cili sjell një ulje të mbi peshës dhe obezitetit. Në Europë, një në 3 fëmijë jeton me mbi peshë dhe obezitet. Një projekt i Ministrisë së Shëndetësisë parashikon fuqizimin e rolit mjekut të familjes dhe kthimin e ambulancave të lagjes në qendra të mjekësisë familjare. Qëllimi është reduktimi i referimeve në shërbimet sekondare apo ato të urgjencës. Për herë të parë Shqipëria pritet të kalojë si sistemi evropian për sa i përket mjekëve të familjes. Sipas një projekti të Ministrisë së Shëndetësisë, mjekët e familjes do të fuqizohen duke kaluar në qendra të mjekësisë familjare, duke ulur numrin e referimeve në shërbimet sekondare, terciare dhe në shërbimet e urgjencës. Nisur edhe nga politikat e Ministrisë së Shëndetësisë për fuqizimin e rolit të mjekut familjes nëpër qendrat shëndetësore, të cilat sipas një projekti do kthehen në qendra të mjekësisë familjare, mjeku i familjes në këto qendra do ketë një rol shumë të madh, pra nga çka patur. Për shkak të rolit që do të marrin mjekët e familjes, por edhe rritja e pagave për bluzat e bardha ka bërë që këtë vit të ketë një interes të shtuar të mjekëve të rinj për të zgjidhur specializimet për mjek familje dhe ato urgjence. Këtë vit ka patur 283 kuota. Risi ka qenë numri i kuotave për mjekësinë e familjes dhe për urgjencat. Pati shumë kërkesa për këto dy det në krahasim me vitet e tjera. Nga 30 kuota të miratuara për mjek familje janë zgjedhur 26. Kemi kuota të paplotësuara sa i përket mjekut të familjes dhe urgjencës dhe mendohet që të rihapet një fazë tjetër për të plotësuar pikërisht këto kuota të mbetura bosh. Këtë vit Universiteti i Mjekësisë hoqi testimin për specializimet vetëm për degën e mjekësisë familjare dhe ato të urgjencës, për të thithur sa më shumë studentë dhe për të plotësuar vakumin e krijuar ndër vite në këtë fushë. Prindrit e ish presidentit të Kosovës Hashim Thaçi këtë të diel takuan djalin e tyre në paraburgimin e gjykatës speciale të Hagës. Babai dhe nëna e tij që po i afrohen moshës 90 vjeçare qëndruan me të disa orë. Pas daljes nga takimi, babai Thaçit tha se djali u mungon shumë dhe se vendi i tij nuk është në Hagë, por në Kosovë. Thaçi po mbahet në Hagë që prej nëntorit vitit 2020 bashkë me ish udhëheqësit e tjerë të UÇK-s, Kadri Veselin, Jakup Krasniqin dhe Recep Selimin. Më 21 maj është seanca e radhës në procesin ndaj tyre ku do të shqyrtohet kohëzgjatja e gjykimit dhe numri dëshmitarëve të zyrës prokurorit të specializuar. Rëzohet helikopteri që transportonte presidentin e Iranit Ibrahim Raisi dhe ministrin e jashtëm të këtij vendi. Fati i tyre mbetet ende i paqartë, ndërsa ekipet e shpëtimit ndodhen në zonën e incidentit. Një helikopter që transportonte presidentin iranian Ibrahim Raisi dhe ministrin e tij të jashtëm u rëzua këtë të diel teksa po kalonte në një terren malor të mbuluar nga mjegulla e dendur në rrugën e kthimit, nga një vizitë në kufirin me Azerbajxhanin ku u takua me homologun Ilham Aliyev. Fati i jetës së tyre është ende i paqartë. Një zyrtar iranian tha se vendi ku është rëzuar helikopteri është lokalizuar nëpërmjet celularit të njërit prej pasagjerëve. Mbi 40 ekipe të kërkim shpëtimit janë nisur për në zonë, por operacioni është vështirësuar për shkak të terrenit dhe motit të keq.
Televizioni shtetëror iranian ndaloi të gjitha programet e tij duke i kërkuar popullit të lutet për presidentin. Në një mesazh të tij, Ayatollahu Ali Khamenei bëri apel që të ruhet qetësia. Mediat izraelite ndërkohë thonë se presidenti iranian ka humbur jetën, por Teherani ende nuk e ka konfirmuar këtë. Rusia dhe Turqia ofruan ndihmë në operacionin e kërkimit, ndërsa Bashkimi Evropian vuri në dispozicion hartat satelitore të zonës ku ndodhi ngjarja. 63 vjeçari Ebrahim Raisi u zgjodh president në 2021-shin dhe që nga marrja e detyrës ka qeverisur me dorë të ashpër ndaj kundërshtarëve dhe protestave popullore. Kryetari i Bashkisë së Tiranës Erion Velia i përfundoi vizitën dyditore në Tokyo të Japonisë ku zhvilloi një sër takimesh dhe promovoi zonën e lirë ekonomike TEDA Tirana. Në rrjetet sociale, Velia i bën të ditur se mes Tokios dhe Tiranës do të ketë më shumë bashkëpunim në biznes, turizëm dhe politikë. Gjatë kësaj vizite, Velia u prit dhe nga komuniteti shqiptar atje që jep një kontribut veçantë në forcimin e mëtejshëm të marrëdhënieve mes dy vendeve. Treneri i kombëtares Silvinho do të bëj publike më 27 maj listën e lojtarëve që do të grumbulloj në Europian. Pasi ka analizuar për 3 javë kundështarët e Europianit, puna e Silvinjës dhe stafit të ti ka qenë që të analizoj lojtarët e kombëtares kandidat për finale dhe e Gjermanisë. Braziliani ka patur afro 40 emra në tavolinë nga të cilët do të përzjedh maksimumi 26, aq sa lejon UEFA për të grumbulluar në Euro 2024. Silvinho ka patur siguri për një pjesë të mirë të lojtarëve nga ata që kanë bërë paraqitjet më të mira në kualifikuesit e Europianit, por boshti kryesor i ekipit duhet të ishte i dubluar edhe nga pankina. Kjo ka bërë që dilemat e tij të zgjasin dhe të vendos listën përfundimtare ta shpallë më 27 maj, pak ditë para se të nisë zyrtarisht edhe grumbullimi për kampin stërvitor që kombëtarja do të zhvillojë në Austri. Skuadra do të grumbullohet në qytetin e Gracit në një hotel që ka pranë edhe fusha stërvitore me kushte shumë të larta. Ajsa trajneri ka konsideruar këtë si një dhuratë nga presidenti Armand Duka për kombëtaren, në mënyrë që stafi dhe lojtarët punojnë të qetë në përgatitje të sfidave të rëndësishme të finaleve të Gjermanisë. Për i finitur të punës së tij do të shërbejnë edhe dy ndeshjet miqësore që do të zhvillohen në stadiumin Haladash në Hungari kundër Liechtensteinit dhe Azerbajxhanit. Të dy këto ndeshje do të transmetohen në televizionin Klan ashtu sikur se 51 takimi të Europianit. Ishte ky dhe informacioni i fundit për këtë edicion lajmesh. Bashkëmirupafshim.